Botim shpirtëror. Të nderuar miq të Radios Ngjallja, ja ku po dëgjohemi në ciklin e emisioneve Rrugëtim Shpirtëror. Po vazhdojmë të sjellim për ju këshilla të ndryshme shpirtërore, referuar në mësimet e etërve të kishës sonë të shenjtë. Sot do të flasim për pengesat ndaj lutjes, si dhe dëshpërimi në lutje. Le të nisim pa humbur kohë me pengesat ndaj lutjes. Kur një njeri lutet, duhet të lërë me një anë çdo kujdes të kësaj bote, dhe të kujdeset vetëm për shpëtimin e shpirtit të tij. A është zemra juaj e paduruar të shkojë në kotësi, drejt gjërave të kësaj bote? Nënshtrojeni ata. Mos e lejoni thesarin e saj të jepet pas kotësisë së kësaj bote, por të jepet tek Perëndia. Mësojeni atë të lidh veten nëpërmjet lutjes te Perëndia dhe jo mbas kotësive të kësaj bote. Kështu që ju nuk do të mbuloheni me turp në ditën e sëmundjes dhe në qastin e vdekjes. Ashtu si ai njëri, i cili ishte i pasur në kotësin e kësaj bote, por i varfër në besim, shpres dhe dashuri. Nëse ju nuk luteni, ju nuk do të përparoni as në jet, as në besim, as në kuptimin shpirtëror. Ata të cilët luten pak, janë të dobët në zemër, dhe në këtë mënyrë, kur ata dëshirojnë të luten, zemrat e tyre ligështojnë, dhe po kështu, veprojnë dhe duart e tyre, trupat e tyre, mendjet e tyre, dhe është e vështirë për ta të luten. Ai që lutet me ngut, pa kuptim dhe ndjenjë të cilëtër, duke qenë i zaptuar nga trupi dembel dhe i përgjumur, nuk i shërben Perëndis, por trupit të ti, egoizmit të ti, dhe fyen Perëndin nga hutimi ti dhe indiferenca e zemrës të ti tek lutja. Perëndia është frymë, dhe ata të cilët e adhurojnë atë, duhet të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetë, dhe jo në mënyrë hipokrite. Sado i dobët dhe i plogët mund të jetë trupi juaj, sado i prirur të jesh për gjumë, mund e veten. Mos e kurse veten për Perëndin, hiq dorë nga vetja jote. Le të jetë dhurata juaj e përkryer tek Perëndia. Jepi Perëndis zemrën tënde. A është e mundur të lutesh shpejt pa dëmtuar efektin e lutjes? Është e mundur për ata të cilët kanë mësuar të luten së brëndshmi me një zemër të pastër. Gjatë lutjes, është e nevojshme që shpirti juaj duhet realisht të dëshiroj atë për të cilën ju kërkoni. Duhet të ndjejë të vërtetën e asaj që po thoni dhe kjo vjen natyrshëm tek një shpirt i pastër. Prandaj është në gjendje të lutet shpejt dhe njëkohësisht pëlqyeshëm. Dhe në këtë rast, shpejtësia nuk e dëmton sinqeritetin e lutjes. Por për ata të cilët ende nuk kanë mësuar të luten në mënyrë të sinqertë, duhet që të luten me ngadalë, duke bërë pauzë tek çdo fjalë lutjes për të ngjallur një jehon korrespondueese. Edhe kjo nuk i ofrohet menjëherë njerëzve të cilët nuk luten rregullisht. Prandaj, për të tillë njerëz duhet të ketë një rregull absolut për të shqiptuar fjalët e lutjes dal nga dal dhe me pauza. Mos lejoni që shpirti juaj të ftohet dhe mbi të gjitha gjatë lutjes. Shpesh, lutja gjendet tek buzët, por në zemër gjendet diçka shumë e ndryshme, kështu që nga buzët njeriu duket pranë Perëndis, ndërsa në shpirtin e ti a i është shumë larg. Edhe gjatë lutjes sonë, i liku përdor çdo mënyrë për të ftohur zemrat tona dhe për t'i mbushur ato me hipokrizi në një mënyrë të papërcepueshme për ne. Lutuni dhe fuqizoni veten. Fortifikoni shpirtin. Kur ju luteni, përmbajuni rregullit, se është më mirë të thoni 5 fjalë nga thellësia e shpirtit tuaj
se 10,000 fjalë vetëm me gjuhën tuaj. Kur ju shihni që zemra juaj është e ftohtë dhe lutet pa dëshirë, pusho së luturi dhe ngrohe shpirtin tënd duke paraqitur në mënyrë të gjallë tek vetja ligësinë tënde, varfërinë tënde shpirtërore, mjerimin dhe verbërin, ose të mirat e mëdha që Perëndia i dhuron tek ju në çdo moment dhe në tërë njerëzimin, veçanërisht tek të krishterët. Dhe më pas, lutu dal nga dal dhe me zjarr. Kur ju thoni lutjet tuaja, dhe veçanërisht nëse keni një rregull lutje sipas një libri, mos nxitoni nga një fjalë në tjetrën pa ndier të vërtetën e saj, pa e vendosur atë në zemrën tuaj. Gjithnjë përpiquni të ndjeni në shpirtin tuaj të vërtetën e asaj që po thoni. Shpirti juaj do ta kundështojë këtë. Shpeshherë nga dembelizmi dhe pandishmëria e ngurtë, shpeshherë nga dyshimi dhe mosbesimi, shpeshherë nga hutimi dhe devijimi i mendjes tek objektet dhe kujdeset toksore, shpeshherë nga kujtimi i fyerjeve të vëllait tuaj dhe nga një ndjenjë hakmarrje dhe urrejtje e drejti, shpeshherë nga paraqitja e kënaqësive toksore, ose nga paraqitja e kënaqësive që buron nga leximi i novelave dhe librave të kësaj bote në përgjithësi. Mos e kurseni veten. Nështrojni zemrën tuaj dhe ofrojni atë tek Perëndia si një therrore të pranueshme. Biri im, më jep zemrën tënde. Lutja juaj do t'ju bashkojë me Perëndin dhe qiejt, dhe ju do të mbusheni me shpirtin e shenjtë dhe frytet e tij: drejtësi, paqe, gëzim, dashuri, butësi dhe pendim të sinqertë. Zemra që jepet pas ushqimit dhe pijes, dhe që lakmon këto gjëra, dhe që është e varur nga ato, nuk ka besim në lutje, derisa të largoj këto gjëra dhe të ndryshoj ose të përmirësoj veten. Thank you.
Dëshpërimi në lutje. Kur ju luteni, ruani veten në mënyrë që jo vetëm njeriu i jashtëm të lutet, por edhe njeriu i brendshëm gjithashtu. Megjithëse ju mund të jeni mëkatar pa mas, ende lutuni. Mos ja vër veshin djallit, i cili me dinakri do t'ju nxitë në dëshpëri, por ka përcjellën poshtë kurtet e tij. Kujtoni mëshirën dhe dashurinë e shpëtimtarit për racën njerëzore. Djalli do t'ju paraqes fytyrën e Zotit tek ju si të tmerrshme dhe të pamëshirshme, duke refuzuar lutjen dhe pendimin tuaj. Por ai kujtoni vetë fjalët e Zotit. Ai që vjen tek unë nuk do ta jetë tutje. Dhe përsëri. Ej jani tek unë o ju të gjithë të munduar dhe të rënduar, me mëkate dhe faje, dhe të zënë grask dhe të përgojuar nga djalli, dhe unë do t'ju jap çlodhje. Kur gjatë lutjes, shpirti juaj pushtohet me dëshpërim dhe trishtim, të jeni të sigurt se kjo vjen nga djalli. Duke u përpjekur me çdo mënyrë t'ju pengojnë në lutjen tuaj. Jini të vendosur. Merrni kuraj me mendimin se vetëm Zoti i largon këto ndjenja vdekeprurse. Gjatë lutjes, ndodhin momente prej errësirës së frikshme dhe vuajtjes shpirtërore, që rrjedhin nga mosbesimin në zemër, sepse mosbesimi është errësirë. Mos e lejoni zemrën tuaj t'ju ligështojnë të tilla momente, por kujtoni, nëse drita hyjnore ju shtequr, ajo shkëlqen gjithmonë me gjithë shkëlqimin e saj, në vetë Perëndin, në kishën e tij, në qiejt dhe në tokë, dhe në botën materiale, në të cilën fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia janë të dukshme. Mos mendoni se vërteta ka dështuar, sepse vërteta është vetë Perëndia, dhe çdo gjë që ekziston ka themelin e tij dhe arsyen në të. Vetëm dobësia juaj e mëkatshme dhe shpirti i rrësuar mund të dështojë në të vërtetën, sepse ajo nuk mund të mbart gjithnjë fuqinë e dritës së të vërtetës. Ajo nuk është shpesh e aftë të përfaqësojë pastërtinë e tij, vetëm nëse ajo pastrohet nga mëkatet e saj, që është shkaku i parë i errësirës shpirtërore. Provën e kësaj mund ta gjeni brenda vetvetes. Kur drita e besimit apo e vërteta e Perëndisë banon në shpirtin tuaj, vetëm atëherë ajo është e qetë, e qëndrueshme, e fortë dhe e gjallë. Por kur ajo ndërpritet, atëherë shpirti juaj bëhet i parehatshëm, i dobët si një leck që flaket nga era dhe i shkret. Mos i kushtoni vëmendje kësaj errësire të Satanait. Largojeni nga shpirti juaj duke bërë shenjën e kryqit jetëdhënës. Kur ti je duke u lutur vetëm dhe shpirti yt është i brengosur dhe i lodhur dhe i mbajtur në zgjedh nga vetmia, kujto se Perëndia Trinia e shenjtë vështron mbi ty me sytë më të ndritshëm se dielli. Dhe po kështu bëjnë të gjithë ëngjit, duke përfshirë dhe ëngjëllin tuaj mbrojtës dhe të gjithë shenjtorët e Perëndisë. Me të vërtetë, ata veprojnë kështu sepse ata të gjithë janë një me Perëndinë, dhe aty ku është Perëndia, aty ndodhen ata të gjithë. Aty ku është dielli, aty janë gjithashtu të gjitha rrezet e tij. Përpiquni të kuptoni se çfarë do të thënie ka kjo. Sillni ndërmend me kë po bisedoni. Njerëzit shpeshherë harrojnë me kë po flasin gjatë lutjes, dhe kush janë dëshmitarët e lutjes së tyre. Ju jeni duke lutur. Lutja juaj përmbushet me sukses dhe ju keni provë të brendshme që Zoti dëgjon atë dhe e pranon atë favorshëm, mendimet tuaja janë në paqe dhe ju ndjeni dritën e shpirtit. Por ende në fund të lutjes suaj, përmes një dobësie të vogël të shpirtit dhe mendimeve tuaja, një barë rënd bie në shpirtin tuaj dhe ju ndjeni një vështirësi të skajshme në lutje dhe madje një mospëlqim për të, në vend të dritës dhe dëshirës së mëparshme për të lutur. Mos u dëshpëroni. Këto janë vetëm grackat e armikut, i cili do të na tallne veçanërisht në fund të lutjes. Kështu që ne mund të biem në dëshpërim dhe të konsiderojmë të humbur gjithë atë mundim në atë punë të shenjtë. Edhe këtu nderuar miq, po e mbyllim edhe për sot këtë emision. Në emisionin e radhës ne do të flasim për ndihmën e kishës në qiejt. Do të flasim për nënën e Perëndisë. Miru dëgjofshim në emisionin e radhës.
dëgjuat emisionin Rrugëtim Shpirtëror.